i ftuar I ditës për mëngjesin e sotëm. Në fakt sot është data 12 tetor dhe për të gjithë ju që nuk e dini, 12 tetori është dita botërore e luftës kundër artritit, ndërsa sipas disa statistikave mjekësore, kjo sëmundje vetëm në Evropë është e pranishme në mbi 300 milion njerëz. Dita botërore e artritit është themeluar në vitin 1996 për të rritur ndërgjegjësimin për çështjet që prekin njerëzit me sëmundje reumatike dhe muskul skeletore. Ajo festohet çdo vit në 12 tetor, festohet në thonjza gjithmonë. Pikërisht në këtë temë do të ndalemi sot të flasim për këtë sëmundje me doktoresh Jorida Kuçaj, që është reumatologe. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Doktoresh, faleminderit që pranove ftesën. Në fakt kjo është një temë që duhet, kam përshtypjen unë, duhet të diskutohet jo vetëm në këtë ditë, apo jo? Patjetër. Arsyeja në fakt që organizata jonë evropiane e reumatologjisë ka vendosur një ditë, është pikërisht kjo që të gjithë kush ka mundësi, domethënë në këtë ditë që kushtojmë pak më shumë vëmendje sëmundjeve reumatizmale. Duke filluar që nga pacientët, familjarët e tyre që të kuptojnë sa të rëndësishme janë sëmundjet reumatizmale, po të gjithë personat e tjerë sot mund ta lënë telefonin, të mos lexojnë lajmet apo Instagramin, po le t'ju hedhë një sy informacioneve për sëmundjet reumatizmale. Ja, vërtet, vërtet. Mirë. Diskutohet, ka shumë polemika, ka shumë diskutime mbi artritin, nga ana tjetër mbi reumatizmin. Shumë persona dinë dhe njohin që artriti është në gjuhën popullore, nëse mund ta quaj të tillë, reumatizma. Nuk është kështu apo jo? Shiko, për nga emri ose për nga, po themi titulli që kanë në ditës së sotme, në fakt e kanë në përgjithësi për sëmundjet reumatizmale. Jo për artritin në veçanti si një ndër llojet e sëmundjeve reumatizmale. Çfarë është artriti? Sëmundjet reumatizmale janë të shumta. Po, sëmundjet reumatizmale janë si gjenica janë të shumta. Ka një shumë llojshmëri, nga ato që prekin vetëm artikulacionet dhe skeletin apo shtyllën kurrizore, deri te sëmundjet të cilat prekin organet e brendshme të njeriut, lëkurën, syrin, pra të gjitha organet që ka organizmi jon. Tani, ajo që ne hasim më shpesh në praktik, ne dhe kudo në përbot, është ose artriti, që i referohet në përgjithësi popullata si sëmundje e reumatizmës, dhe artriti reumatoid është sëmundja më e shpesh e formave të artritit. Po. Por ajo që doja të theksoja është që nuk ka një reumatizëm, si për çdo sëmundje tjetër, nuk ka një reumatizëm. Ka disa lloje reumatizmash. Por ajo që është më e shpeshta, që hafet më shpesh, që popullata e referohet, është osteoartriti. Që është më konkretisht sëmundje degeneruese e nyjeve apo jo? Që është po, bravo, është kjo. Është një sëmundje degenerative e artikulacioneve, e skeletit, pra e shtyllës kurrizore, e kolonës. Por në përgjithësi si pasoj e konsumimit ose në gjuhë më të thjeshtë për popullatën e plakjes, po themi të skeletit të kockave të njeriut. Doktoresh, unë kam dëgjuar që kjo e fundit vjen pas moshës 40 vjeçare, është e vërtet? Po, kjo është e vërtet. Në fakt në popullata të ndryshme ka filluar të haset dhe në mosha të ndryshme. Në përgjithësi po themi në vendet e zhvilluara kjo haset në një moshë më të vonë, zakonisht mbas 50 ose 60 vjet. Ndërsa në popullatat të cilat, po themi, janë më të varfëra ose që e konsumojnë më shumë trupin e tyre, ne të pak në Shqipëri e gjejmë në mosha 40 vjet. Dhe thash në varësi të llojeve të popullatave janë dhe faktorët që ndikojnë në shfaqjen herët ose jo të kësaj sëmundje. Padyshim faktorët gjenetike, si për çdo sëmundje. Gjenetika është shumë e rëndësishme. E ndërsa sa i takon artritit, për të rikthyer edhe një herë që e cekam dhe pak më lart, sa i takon simptomave, cilët janë doktoresh? Shikon, përgjithësisht sëmundja reumatizmale, ankesën kryesore kanë dhimbje. Dhe në varësi të llojit të kësaj dhimbje, vendi ku shfaqet kjo dhimbje, ne përcaktojmë dhe diagnozën ose sëmundjen kryesore të pacientit. Por e përgjithshme është dhimbja e artikulacioneve, pra e gjunjve, bryllave, supave, e këmbëve, e duarve. Pra aty ku ka artikulacione, ka edhe dhimbje. Nga ana tjetër është dhimbja e shtyllës kurrizore, pra e kolonës, në popullatë në njëherë si spondiloartroz. Do të thonë, shumica pacientëve dhe ku paraqiten për vizitë, thonë, e di që vuaj nga spondiloartroza, po sa do të thonë një gjë tjetër. Që nuk është kaq e thjeshtë gjithmonë, se jo të gjitha dhimbjet që ka njeriu në artikulacion apo në shtyllën kurrizore
janë si pasojë reumatizmit. Pra që është shumë e rëndësishme për të seksuar dhe për të ditur nga të gjithë. Pra ju po thoni që qytetarët lindja është kryesorja, lindja është jo pacientin për vizitë. Pastaj mund shoqërohet dhe me shqetësime të tjera, me enjtje, me vështirësinë e lëvizje, me lovje, e shumë ankesa të tjera në varësi të organeve të prekura. E kuptoj. Mirë, dogresh, ju e keni punë të përditshme, por jam shumë kurioze se ti përgjigjen tuaj sa i takon informacionit që realisht mendoni që kanë pacientët apo të gjithë njerëzit sot. A kanë një informacion për këtë sëmundje? Përgjithsi kanë filluar të informohen, të lexojnë, të paktën pas me kemi aksesin në internet. Kuptohet që popullata shqiptare është pak më specifike, pra i domethënë jo e gjithë popullata dhe sidomos se Shqipëria nuk është Tirana, më kupton që të gjithë, po themi mund të informohen, kanë mundësi. Shqipëria është e gjitha dhe në Shqipëri ka dhe popullate cila nuk di të aksesojë internetin, që pra ata është qitë me e vështirë. Por që në përgjithësi informohen, lexojnë, kjo është e kënaqshme edhe për ne, sepse paraqitet në zyre, kanë informacionin që sëmundje reumatizmale, ne nuk mund t'i shërojmë, por i kurojmë, i qetësojmë dhe na e lehtëson disi punën. Padyshim që ka filluar informacioni të jetë shumë i madh kur e krahasoj me 10 apo 15 vite më përpara. Është vërtet. Që pacientët të shikonin me habi se çfarë kjo sëmundje reumatizmale që prek syt për shembull. Ku të gjithë e dinë që reumatizma prek vetëm kyçet. E kuptoj. Mirë, doktoresh, se je edhe në rrugë. Po, doktoresh. Në fakt janë bërë disa studime, ne kemi diskutuar dhe ditën e djeshme, po për të qenë të qartë për dëgjuesit tan, janë bërë diskutime të shumta sa i takon moshave të reja që artriti nuk po kursen. A është alarmante kjo gjë? Studimet varet për çfarë popullata bën, siç e thash dhe një herë. Padyshim që alarmante është për të tërhequr vëmendjen e të gjithëve, që edhe moshat e reja mund të vuajn nga reumatizma. Dhe do të thonë, ka sëmundje reumatizme që prekin fëmijët e vegjël fare, madje që bebe të porsalindur, dhe mund të prekin dhe gjatë gjithë jetës së tyre. Por në përgjithësi sëmundje reumatizmale shfaqin më të zakonshme ka në këtë moshën 20-30 për artritet, po themi, ose 40, dhe pasaj mbi 40 vjeç për osteoartritet, për këto sëmundje degenerative. Po, ajo që unë do doja, do më thonë të gjithë të kishin në vëmendje, është që sëmundje reumatizmale e prekin cilësinë e jetës së njerëzit, sepse kanë të bëjnë me skeletin, ka të bëjnë me dhimbjen që është një faktor shumë i rëndësishëm në cilësinë e jetës të kujdo, dhe me lëvizshmërinë. Sot jeta është shumë dinamike, njerëzit lëvizin kudo, bëjnë punë nga më të ndryshme, po lëvizin për pushime, po lëvizin për të argëtuar, për të njohur botën. E kuptoj. Është shumë e rëndësishme që ti parandalojnë këtë sëmundje. Çfarë lëvizin si jetë sa më të mirë. E kuptoj. Lëvizin po nga ana tjetër duket që mbajtja e një peshe trupore të shëndetshme zvoglon rrezikun e zhvillimit të artritit apo jo? Si ndikon pesha e trupit në artrit, doktoresh? Ndikon për keq. Ndikon për keq. Po më thënë, në vendet si Amerika ose në vendet zhvilluara europiane, ky është problemi kryesor sepse po ulet mosha në të cilën shfaqen sëmundjet reumatizmale është mbi pesha. Pra, në ato popullata mbi pesha është shumë e rëndësishme dhe bëhet fjalë për mosha 20-30 apo 40 e sipër të cilat janë mbi peshë. Dhe këto favorizojnë normalisht konsumimin e artikulacioneve, pra një peshë më e madhe e konsumon më shumë gjurin, shtyllën kurrizore, apo këmbët, kështu që normal që dhe reumatizma të shfaqet në moshë më të hershme. Ndërsa në popullatën shqiptare ajo që vëre unë është, si të them, është mbi pesha pa dyshim dhe kjo ka ndikuar, por më shumë në zonat në Tiranë, po themi, ose... Shkurtimisht, e kuptoj. Në Shqipëri është dhe një keq përdorim ose një keq konsumim i trupit të njeriut. Se shqiptarët shumë punë i bëjnë vetë akoma, sa jo me mjetet ndimse, i bëjnë fizikisht vetë. E vërtetë. Dhe konsumohen. Punë të rënda. Konsumohen kolonën, po, punë të rënda fizike, që ne vazhdojmë i bëjmë vetë. Doktoresh, një koment shkurt për, sepse realisht me të gjitha të që kam lexuar në krye fjalë ka qenë pirja e duhanit, shëndetit e pruar dhe pirja e alkoolit. Pirja e duhanit dhe e alkoolit, si dhe sa ndikon artrit? Duhani në përgjithësi ne kemi, po themi, 2-3 lloj sëmundje që lidhen me duhanin, po fatmirësisht janë shumë të rralla. Në alkooli ne kemi të rëndësishëm, me thënë të drejtën. Sidomos kemi një artrit që quhet artriti gutor, që varet shumë nga alkooli, sepse
në vatinat që pin alkohol, rritet një krip një gjak, që quhet acidurik, se po hi në detaje, mm-hmm. por shumë e rëndësishme që të informohen, mm-hmm. dhe ky acidurik hapësin dhe depozitohet në artikulacione dhe jep artritin gutoz, që është shumë e shpeshtë. Janë këto unë shikoj për shumën që ka një shfaqje shumë të shpeshtë dhe në moshën të reja, dhe pa abuzojnë me alkoholin. Mm-hmm. Kjo është lidhur direkt me alkoholin. Ky lloj artriti. Ka të njëjtë pasaj në sëmundjet e tjera, vjen si kujdes i përgjithshëm për shëndetin. Jo se ka një lidhje specifike. E ndërsa po, edhe kuptoj. Po pa dyshim jeta e është aja, e që do lëgë një kështje pa andaluse. E kuptoj. E ndërsa, doktoresh, edhe duhet thënë konsumimi i sheqerit dhe i kripës, edhe kjo ndikon apo jo? Në përgjithsi në smundje reumatizmale lidhet me peshën trupore të njeriut. Mm-hmm. Nuk ka lidhje direkt me smundjen. Ne më të fort kemi gjenetikën përsa i përket faktorve të tjerë, ha? Ndërsa, të gjithë faktorët e tjerë, qoftë ushqyerja, qoftë alkooli, jeta sedentare, pra mos lëvizshmëria, në përgjithësi lidhen me mbi peshën. Mm-hmm. Duke pasur njeriu një peshë më të madhe, kuptohet që artikulacionet më mbajnë në këmbë, skeleti më mbajnë në këmbë. Duke pasur një peshë më të madhe, është shumë e vështirë për artikulacionet tona që ta përballojnë dhe konsumohen, si çdo gjë që ne mendojmë teknike, konsumohet. E kuptoj. Mirë, doktoresh, ndalemi tek pyetja e fundit, realisht jam shumë kurioztare të di përgjigjen tënde. Në fakt ne shqiptarët, në momentin që kemi dhimbje të nyjeve, të kyçeve, direkt shkojmë tek ndonjë krem apo vaj ulliri, kam dëgjuar me këto maskat popullore dhe lyejmë atë pjesën që na vëm. Të tjerë përdorin dhe frekuentojnë ligjat për të ndihmuar nga këto nga kjo sëmundje. Ju si reumatologe, sa i sugjeroni vërtet maskat popullore, nëse mund t'i quaj të tillë, madje realisht kam dëgjuar që njerëzit tani më, jo tani më, po historikisht janë lyer dhe me raki, që të parandalojnë ose të përmisojnë çka të dhimbjen që mund të kenë nga këto patjetër që ti nuk mund të qetësosh me raki nga jashtë, sepse ajo nuk arrin të depërtojë brenda artikulacionit të thonë muskulatur, pra as rakia, as vaji, disa mendojnë që po ti luaj me vaj lubrifikojnë për shembull, që nuk kam mundësi se pa mundur kjo gjë. Në fakt to janë mite që kanë ekzistuar që prej vitesh, kështu që po patjetër. Në usull, domethënë dhe unë nuk kam dëgjuar. Ajo që për shembull pacientët megjithëse ndonjëherë dhe debatoj me ata më thonë për gjelin aloe verës, unë debatoj shpesh dhe ju them që nuk ka mundësi, se nuk është se ka të dhëna të mirë shilta, po themi shkencore, mm-hmm. që gjelin aloe verës, po themi mund të qetësoj inflamacionin. Me gjitha ta aloe vera njihet, që ka një efekt qetësus, relaksus të po themi të indeve, të inflamacionit. Mm-hmm. Deri diku këto edhe mund të apranoja. Për këto të tjera nuk bëhet fjalë, por në farmaci ka gjel për të lyer që është nuk ka asnjë efekt anësor. Domethënë, nëse do ngelemi në fazën që zonën e dhimbshme vetëm do ta lyej, nuk ka nevojë për ilaçe të marra nga goja, ka mjaft medikamente që janë posaçërisht të përgatitura që të lyhen dhe të arritë të depërtojë ilaçet të futet brenda. Vaj do ngelet vetëm në lëkurë, apo usulla, apo rakia. Mm-hmm. Megjithatë, unë nuk do preferoja që pacientët për dhimbje të orientohen në këto. Le ta bëj një vizitë me mjekun dhe pastaj le ta vendosë ai nëse do ta ndihmë në këtë mënyrë, nëse ju duan medikamente apo jo. Se bëjnë shumë gabime, më thonë të drejtën, dhe ka raste që vin shumë vonë tek mjeku specialist, ku ti ke shumë të vështirë të bësh diçka. E kuptoj. Mirë, doktoresh, për të gjithë ato që mbase kanë dhimbje për momentin, sepse është destina ka mbështypjen apo jo që jep këto dhimbje. Po, ka tina të taktore që shfaqin problematika të tua, janë shumë të gjera së mundi reumatizmale. E, kuptoj, ju e ceket pak më lartë, po ideja është që mos të sugjerojmë medikamente, ose mos të sugjerojmë dëgjuesit tanë për të shkuar në farmaci dhe për të marrë mbase medikamente që nuk janë për ta. Kështu që ndonjë sugjerim që mund të keni si doktoresh, si reumatologe, për të gjithë ata njerëz që mbase kanë një dhimbje shpine apo nyesh, për momentin që flasim, çfarë mund të bëjnë? Si mund të pashkuar tek mjeku? Nëse ka një dhimbje që e ka prej 2-3 ditësh, pashkuar tek mjeku. Kuptova. Nëse ka një dhimbje prej 2-3 ditësh, 4-5 ditësh, mund ta fillojmë me paracetamolin. Pra është medikamenti i parë që në gjithë botën ai fillohet. Mhm. Fillohet paracetamolin, prandaj edhe bota e ka medikamente OTC që ti mund ta marrësh në çdo lloj farmacie pa receptën e mjekut. E provon me paracetamol 2-3 herë në ditë, mund ta përdorësh për 4-5 ditë e shikon që dhimbja u përmirësua, mund të ngjelemi aty. Ka qenë një gjë kalimtare. Nëse dhimbja nuk përmirësohet ose përmirësohet për 2-3 ditë, por rishfaqet përsëri në atë zonë,
dhe zgjat edhe një javë tjetër, atëherë duhet patjetër konsultuar, qoftë mjekun e familjes, ndoshta e fillon me mjekun e familjes dhe pastaj ai të rekomandon se ke nevojë për mjekë reumatolog apo jo. Domethënë unë për pacientët do rekomandoja paracetamolin, maksimumin ibuprofenin që ata mund ta marrin vetë pa këshillën e mjekut për 3-4 ditë ose për 5 ditë. Nëse situata nuk qetësohet dhe vimja vazhdon, do të thotë që ke nevojë për konsult me mjekun. Ndërsa si përfundim xhili aloe verës tek pjesa që dhëm, mund të përdoret? Dhe duke po, mund të përdoret, sidomos në artikulacione që i ndjen vetëm zeta, që i ndjen ata ai freskon, qetëson, përmirëson disi lëvizmërinë. Të pakën nga unë që jam informuar se në përgjithësi mjekët janë specialistë, po themi në fushën e medikamenteve dhe të dhënave shkencore që lidhen me po themi me medikamentet, me jo me mjekësinë alternative, xheli aloe vera si një mjekësi alternative. Por këtë po e them me si eksperiencë nga pacientët, me thënë të drejtën, të cilët kur e përdorin e rrisin aloe verën dhe vetëm spi ndonjëherë, kur e përdorin e shikojnë që ndihen më mirë, janë përmirësuar, qoftë në lëvizmëri, qoftë në vimbje. Kështu që unë këtë do sugjeroja, madje pacientët e mi e kanë sugjeruar. E kuptoj. Mirë, doktoresh, faleminderit për çdo sugjerim të bërë dhe faleminderit për çdo këshill që dhe gjithë të mira si jeni në rrugë dhe di që keni një ditë të ngarkuar. Ditë të mbar. Kalofsh mirë, faleminderit. Faleminderit ty.